Gazetari dhe komentuesi sportiv rumun Narcis Trajan ja bëri të qartë popullit të tij dhe tifozëve që ditën e ndeshjes Rumani-Kosovë provokuan keq shtetin e Kosovës dhe popullin në tërsi. Thirrjet Kosovar-Serbi dhe Serbi-Serbi kanë qenë të pranishme gjatë gjithë ndeshjes Rumani-Kosovë zhvilluar mbrëmjes së premtes në Bukuresht. Jo vetëm kaq, por është vërsholluar dhe himni dhe janë hedhur sende të forta në fush. Me gjitha kjo në mënyrë të përsëritur, deturoi kapitenin e Kosovës Amir Rahmani që në minutat shtesë të ndeshjes, ku rezultati ishte 0-0, të thotë mjaft dhe të tërheqë ekipin në dhomat e shveshjes. Drejan thotë se nuk mund të këndosh Serbi-Serbi para një populli të masakruar nga Serbia në stilin mesjetar, vetëm 25 vjet më parë. Një tuf banditësh shumë e precedent penal, mendojnë se është mirë të marrësh një shtet që kaloi të merret e luftës. Pas kaq ditësh, UEFA vendosi dje në favor të Rumanisë për ndeshjen e ndërprerë ndaj Kosovës të premtit të kaluar, duke i gëzuar rumunët me një fitore me rezultat zyrtar 3-0. E ky vendim u ndështua fuqishëm nga Federata e Futbollit të Kosovës, e cila paralajmëroi se do të ankohet në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozanë.